Kim. Nuk se kishte tjetër. Nga thot ju jeni një akuzuar, deri dje ishit një person nën hetim. Zoti Berisha, nga thot ju jeni një person nën akuzuar. Asgjë nuk shoh. Është vazhdimi një hakmarrje politike, zbatimi një urdhri mafioz politik. Dhe për mua, kjo s'lyshon asgjë. Ajo që është themelore, se s'ekziston asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dokument, që të dëshmoj, se në të gjithë të proces, ka ndodhur shkelja me vogël e ligjit. Zoti Berisha, zbatuar ligjit dhe vetëm ligjit, se nuk ka asnjë firmë sa liberin shumë. Zoti Berisha, zoti Berisha, zoti Berisha, zoti Berisha, zoti Tani, i nërruar zotri, i gjithë qëllimi kësaj është t'i kapin kokën partisë demokratike, po u garantoj shqiptarë se Edi Rama do përgjigjet për këtë. Garantoj demokracisë shumë shpejt, do t'a lëshojnë me atë që aje ka atë qef në tokë. Zoti Berisha, ju keni refuzuar të vini në prokurorinë e posaçme, po tashmë që do ketë, keni refuzuar të paraqiteni në skuadër në lidhje me hetimet që ka bërë prokuroria e posaçme. Tashmë që çështja do kalojë në gjykatë, do paraqiteni në gjykatë ose shikojmë në paraqitje. Zoti Berisha, Zoti Berisha, po ju shojmë masën prokurorinë e posaçme. Jo, fal. Ju nuk e keni paraqitur. Fal, fal. Tani shiko. Pavarësisht nga media, ku jetë duhet të jesh korrekt. Nuk jam thirr. Pa më thirru, pa më pyetur, masat i kanë vendosur në kundërshtim me kushtetutën, pa më pyetur. Dy ditësh, zotë Berisha. Zotë Berisha, jeni kandidati për ministri Partisë Demokratike. Tani, unë kam vënë një përkufizim. Pas fitores së zgjedhjeve, do ketë një garë për kryeministër, cili do që dëshon të vijë ta sfidoj Sali Berisha. Por, kjede jeni jo, lider. Pa diskutim. Pa diskutim. Dhe i fitores. Nga diskutim. A urdhoni? A i komunikuan apo jo prokurorët, nëse do keti ndryshim masës sigurie e këtë tonë, me përpunimin e timeve, do të keti zbukit të masës, apo jo të ju? Ju bëni shaka që bëni një këtë pyetje. Ta e në kukula mjarane që zbatojnë urdhra. Sepse ta vendosin me parlamentin, se kur e bën me puç, unë nuk e pranova. E refuzova, mbrojta pushtetutën, mbrojta pushtetën e parlamentit, dhe nuk ju nënshtrova puçit. Por këta e dërguën parlament dhe morën autorizimin. Pa asë një bazë ligjore në kundërshtim me kushtetutën, në kundërshtim flagrant me konventin europianet të drejtave të njeriu. Kjo është qëndresë. Unë jam i vendosu të jap atë që meritojnë, miru pafshim. Do të dilë balkon me mërtetisë? Do të dilë balkon me mërtetisë? Do na, dhe fuqishu. Do lirimi kur do e kërkoni zbutin e masës, që të dilë nga arresti shpisë? I kam kërkuar të gjitha, unë dhe i kam refuzuar të gjitha. Urdhroni që tani që si akuzuar mund të dilni nga arresti i shtëpisë, duke qenë se sot akuzuar. Urdhroni. Duke qenë se sot ndryshuat statusin, jeni një person i pandehur. Tani. Ne shpresojmë mund të dilni në lirim. Për këto tjera do pyesë si avokatri. Berisha, një pyetje. Avokatri. Do konsul. Një njeri i arrestuar është njeri me liri të privuar. Dhe të qenurit i burgosur politik është turpi sistemit, është dëshmia më shëmtuar e këti narkoshteti.
Unë jam në betejë. Jeta ime ka qenë dhe do mbetet betejë. Prej dy ditësh, prej dy ditësh. Kuan qytetarët të vinë në mbështetjen tuaj ditë. A jeni të kënaqur me këtë mbështetje të shtëpisë? Prezencën tani. Unë jam shumë mirë njohës, por ne kemi bashkë një gjëra tjera. Ishte zoti Berisha, ka një përshëndetje edhe për demokratët që janë mbledhur përpara dyerve të SPAK në këtë qëndrim të tij që ka zgjatur për më pak se një orë, edhe rreth 15 minuta të tjera i ndau me gazetarët, ndonse ende konkretisht nuk e kuptuam akuzën, sepse zoti Berisha tha: "Jam i pandehur." Megjithatë ka përsëri një fjalë për demokratët. Qytetarët e qytetarët e Shqipërisë duhet ta dinë. Duhet ta dinë. Se sot ata janë të vetmi vendimarrës, kushtetues dhe legjitim të këtij vendi. Se sot ata janë vlera morale më e prore kombit shqiptar. Se sot ata janë e drejta dhe shpresa e një kombi. Miqtë e mi, ore ta që bëdë së ndapin unë. Ja u thash në medjave. A bëjt do të që? Qëfar gjeta unë këtu? Këtu gjeta Edi Rame. Më pyrë se cili protest. Si? I cili posonte. Për të cili posonte. Shki kryesori grupit të Xibraks, por edhe udhëheqësi Amand Josifit. Gjeta kanjonin e Gjipes, të grafitur nga Edi Rama. Gjeta Staulan Ballën, të shpërblej nga Sokol Tela, të shmirë nga Sokol Tela, 1 milion euro për shpëtime vrasve në Shkodër, që i bunë dinamiti lullëzit kullës. Gjeta, edhe ata që kishin planifikuar të vrisë një politikanë hapër e miramës, vetë dhe vetë për të hapë hapësirën për ta, dhe kishë pyët pushë, që pyët pushë, dhe janë, nuk janë politikanë, po janë super bandi, janë super politikanë. Gjeta të të qëfar në gjetat? Gjeta Lubi Bahuku, e cila i kishte dosjet pal-pal të ndryra që u vjedhë shqiptarve 90% të fondëve të rrugëve. Gjeta të shpërftyruri Ilerion Veliaj, i cili si mi, kujdesen se mos hapeshin, mos e kap pesdëja, po Gorgja, po nuk ka hajdut me të shpërfyruar se gjedi Gorgja. Bravo, bravo! Ishte me 30 dosja,
gjeta e lidhën e Skëndër Buçit me 5 milion euro, me 5 milion euro gjeta kush nuk ishte atë, ishte një muzej kriminel, vras, qeveritar shpej, gjykatës, prokuror, ja pra, të gjitha këto janë një motiv i yni për të shumëfishu forcën, me përgjithë tonë morale, për të dhane diram atë që meritonë. Ndaj dhe juftoj të vazhdojmë këtë betej në të fëkishme se këtër një kësën të dojë. Dy bot për balën në Shqipëri, bot e kritit drogës dhe djedhjën shqiptarëve, bot e kryetarëve të ndërë, bot e kryetarëve të ndërë, shëmëtrima, dukintarë, të cilë janë një mision për të shpëtuar vendit e tyre. Ndaj dhe vazhdojnë betej, gjerë fitore në tonë. Fitore, fitore, fitore. Ishte një podium i improvizuar për para ambienteve të SPAK në mënyrë që Berisha ti drejtohet edhe demokratve dhe shoqërohet në këto momente për sëri mes entuziazmit të demokratve të cilët ifton si çdo ditë poshtë balkonit të shtëpisë të tij për të vijuar atë që ai e quan komunikim pas gati 300 ditësh në arrest shtëpiak e për cilën do të vijoj ende që të vuajt po të njëjtën mas sigurie dhe shoqërohet në këto momente, bën kalimin deri pranë automjetit të tij, e ndjekim për pak çaste, i shoqëruar